Flasim që si me e zhvillu turizmin, si me e bo Kosovën më të bukur, më të vizitume, edhe pikrës zona turistike ti po e thu që kanë këtë problem. Kemi mundojnë pasaj edhe të këto, deri sa ti marëm edhe mendimet e të tjerve. Donjeta, Kosova, është e pastër mjaftushëm? A kujdesemi? Pastër mjaftushëm, por që që tha dhe Luani, vetë njerëzit jenë ata të cilët e bojnë ju me kanë pastër mjaftushëm, pasi që në vetë jemi përgjeqës për ato se që ka ndodhë. Nuk besoj që me beturina ato se bërlogu që tha me një fjallë populore, mundet me ardhë vetë vetio, pa i bojnë si njerëz, vetë jemi personat të cilët e ndikojnë për mësë me mbrojtë ambijentin, në fakt kjo normal që është këgja shqetsuse. Si jemi të jetu në një vend, edhe një do të mu për kujdes për vendin tonë, do të me marë pak parasysh, të i pa parasysh vendet e tjera tashme që është bërë liberalizimi, si do mësë mujna mi pa ma shumë, si që farë pas të rëthije kam vendet e tjera, pëse mësë mu kujdes edhe na për vendin tonë, e që une si qështë kryesor i këtina, e lo problem kryesor vetë personin edhe njerëzit. Nita? Unë mase për zdo dhe